Kosova është gati që të ndryshojë logon në mënyrë që serbët të marrin pjesë në zgjedhjet lokale të trenëntorit. Kryeministri Hashim tha që ka paralajmëruar arritjen e një kompromisi mes Prishtinës dhe Beogradit, që logoja të jetë e pranueshme nga të gjitha palët. Por kreu i qeverisë ka theksuar se është e rëndësishme që ajo të jetë e ligjshme. Lëvizjen nga pozicioni i tij fillestar, kryeministri i Kosovës e justifikoi me faktin se ky proces ka një rëndësi historike për shtetin më të ri në Ballkan, pasi sipas tij kjo është hera e parë që të gjithë qytetarët marrin pjesë në zgjedhje. Çështja e simboleve të shtetit të Kosovës në fletët e votimit ka qenë një nga shqetësimet që Beogradi zyrtar ka ngritur në tryezën e bisedimeve në Bruksel. Kryeministri serb Ivica Dačić dhe delegacioni që ai kryeson kanë insistuar që këto materiale zgjedhore të mos përmbajnë simbolet të shtetit të Kosovës, pasi marrëveshja e 19 prillit, sipas palës serbe, është neutrale në raport me statusin e Kosovës. Heqja e simboleve shtetërore nga fletë votimet ishte një kushtesë i Beogradit për pjesëmarrjen e komunitetit serb nga veriu në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Sipas mediave thuhet se logoja në fletë votime mund të përmbajë vetëm inicialet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Megjithatë, kjo është një temë diskutueshme. Dy kryeministrat Thaçi e Dačić do ta shqyrtojnë sërish këtë çështje në takimin e radhës që do të mbajë në Bruksel më 8 shtator.